Egoizmi njerëzor, një shqetësim në botën e sotme. Në një botë ku teknologjia dhe zhvillimi kanë bërë përparime të mëdha, duket se egoizmi njerëzor po shfaqet gjithnjë e më shumë. Njerëzit janë të përqendruar në veten e tyre, duke mos kujtuar se çdo veprim i tyre ka pasoja për mënyrën e jetesës së tyre dhe të të tjerëve. Egoizmi është një sfidë e madhe që po i bie shoqërisë së sotme, duke shkaktuar pasoja të dëmshme për jetën në planetin tonë. Një nga manifestimet më të dukshme të egoizmit është vendosja e interesave personale mbi interesat e përgjithshme të shoqërisë dhe të mjedisit. Njerëzit shpesh vendosin të mbushin xhepat e tyre, duke mos kujtuar se pasojat e veprimeve të tyre janë shkatërruese për mjedisin dhe për kushtet jetesës së brezave të ardhshëm. Egoizmi i tyre i yndyrë i bën ata të harrojnë se planeti është një pasuri e përbashkët dhe të gjithë duhet të kontribuojmë në ruajtjen dhe mirëmbajtjen e tij. Një tjetër shfaqje e egoizmit është vendosja e vetes përpara nevojave të të tjerëve, veçanërisht kur vjen puna te fëmijët. Njerëzit vazhdojnë të lindin fëmijë pa marrë parasysh se a janë në gjendje t'i ofrojnë atyre një të ardhme të sigurt dhe të lumtur. Egoizmi i tyre i yndyrë i detyron ata të vuajnë, ndërsa shkatëron edhe jetën e brezave të ardhshëm. Një problem i madh me egoizmin është se ai sjell përplasje dhe tensione në marrëdhëniet njerëzore. Njerëzit janë të përqendruar në përfitimet e tyre personale dhe nuk mendojnë për pasojat që sjellin për të tjerët. Kjo krijon një mospërputhje midis individëve dhe shoqërive, duke krijuar konflikte dhe shkatërim. Një shembull i qartë i egoizmit në botën e sotme është mungesa e solidaritetit ndërkombëtar gjatë pandemisë së COVID-19. Disa vende vendosën t'i mbyllin kufijtë e tyre dhe nuk ofruan ndihmë dhe përkrahje për vende të tjera që ishin në nevojë. Kjo tregon se egoizmi ka shkaktuar ndarje dhe mungesë bashkëpunimi, duke e bërë botën më të dobët dhe më të ndarë se kur më parë. Pra, si mund të kundërshtohet egoizmi dhe të krijojmë një botë më të bashkuar dhe më të përkujdesur? Një hap i rëndësishëm është ndërgjegjësimi dhe edukimi. Njerëzit duhet të kuptojnë se veprimet e tyre kanë pasoja dhe që duhet të marrin përgjegjësi për ato veprime. Edukimi për të mirat e përbashkëta dhe për rëndësinë e solidaritetit ndërkombëtar është thelbësor për të krijuar një ndërgjegje më të gjerë shoqërore. Gjithashtu, liderët dhe politikanët duhet të shkojnë përpara me vendime dhe politika që janë në përputhje me interesat e përgjithshme të shoqërisë dhe të planetit. Nuk duhet të lejojmë që egoizmi i tyre të vështirësojë marrëdhëniet njerëzore dhe të sjellë pasoja të dëmshme për të gjithë. Fundamentalisht, çdo individ duhet të ndërgjegjësohet se egoizmi nuk është zgjidhje, por shkakton më shumë probleme dhe tensione. Vetë reflektimi dhe vlerësimi i mirëfillt i sjelljeve tona janë thelbësore për të ndryshuar këtë sjellje negative. Në fund të fundit, për të krijuar një botë më të mirë dhe më të lumtur, ne duhet të japim fund egoizmit dhe të vepruar me solidaritet, kujdes dhe respekt ndaj njëri tjetrit. Vetëm duke punuar së bashku, mund të ndryshojmë realitetin tonë dhe të krijojmë një botë më të përkujdesur dhe më të bashkuar për të gjithë.